kush është Dritana Recepi. Unë do të kem në lidhje të drejtë për drejtë në Skype Dashamir Biçakun fillimisht, një koleg i cili përveç shumë ngjarjeve që ka ulumtuar në karrierën e tij të gjatë në ngjarjet e kronikës, së fundmi ka qenë në Kolumbi, në Ekuador, në Amerikën Latine, po Dashi do të ketë mundësi të na saktësoj vetë dhe ka qëndruar atje për të kuptuar shumë më tepër rreth linjave të trafikut dhe peshës së madhe që shqiptarët kanë, përveç të tjerëve, në të gjithë këtë trafik të narkotikëve, trafik ndërkombëtar të narkotikëve, që me sa duket Amerikën Latine e ka si bazën kryesore. Dashamirin e kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype. Mirëmbrëma Dashi, mirë se erdhe. Mirëmbrëma Jonida, mirë se erdhe. Si të gjeti lajmi i arestimit të Dritanës Recepit? Në fakt, jam pak i isha pak i surprizuar, sepse pas udhëtimit që kisha në Ekuador, gjatë muaj shtator, ku qëndrova rreth 10 ditë atje, duke përgatitur një material shumë interesant, mendoj, shumë të rëndësishëm, mbi problemet e kriminalitetit të shkaktuar nga individ apo nga grupe të shqiptarëve të vendosur të instaluar në Ekuador në mënyrë të veçantë pas vitit 2008, kur Ekuadori pati një zhvillim të rëndësishëm kushtetues që i hapi rrugë shumë qytetarëve, ose më saktë, më tepër kriminalëve, ose personave të implikuar në trafikun e kokainës, të cilët të instaloheshin atje dhe më pas të nisin të zhvillonin aktivitetin e tyre kriminal në drejtim të Vendeve të Bashkimit Evropian dhe sigurisht të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ishte Dritan Recepi një prej këtyre emrave në të gjithë hulumtimin që ti ke bërë nga afër në Amerikën Latine në ato 10 ditë që ke qëndruar e që ke takuar, besoj, edhe intervistuar autoritetet më të larta që meren me hetimin e trafikut të narkotikave. Po, Jonida, Dritan Recepi është një nga personazhet më të rëndësishëm të një nga personazhet më të nxehtë të kriminalitetit atyre individve të përfshirë në krimin e organizuar në Ekuador, pra nga individve shqiptarë, por edhe personazh shumë i rëndësishëm i krimit të organizuar në tërsi në Ekuador, duke përfshirë edhe elementet tjerë shqiptarë, individve të tjerë shqiptarë, të cilët sigurisht përbënin një skenë, ishin pjesë e rëndësishme e skenës të krimit të organizuar në Ekuador, duke qëndruar në majat e tyre, por sigurisht Dritan Recepi mund të them që apo edhe dy apo tre individë të tjerë, të cilët ishin shumë të rëndësishëm në këtë skenë, por sigurisht kishte edhe të tjerë që të cilët nuk ishin shumë të rëndësishëm, por që kishin një secili rolet e tyre në këtë pjesë apo në këtë linjë të gjatë të trafikut. E qartë, linjë të gjatë të trafikut. I kërkuar në Itali, sigurisht i kërkuar edhe në Shqipëri për disa ngjarje, si mendon? Ku do të shkoj Dritan Recepi? Ku do ta ekstradoj Turqia? Ministri i Brendshëm ka thënë i Turqisë ka thënë emi të vendosur që të mos i mbajmë kriminalët në territorin e Turqisë. Duhet përpara se të kryet ekstradimi i tij në drejtim të Shqipërisë apo në drejtim të Italisë, Jonida duhet theksuar se ministri i Brendshëm turk ministri i Brendshëm turk ka thënë se ka pasur një hetim nga drejtoria anti-narkotikëve të policisë të Stambollit lidhje me Dritan Recepin. Duhet theksuar se aktualisht ka një hetim në Stambol, ndaj Dritan Recepit, por ende nuk dihet saktisht nëse ka pasur një hetim penal të regjistruar ndaj tij për akuza penale në Turqi, apo do të ka qenë në pjesë e operacionit pastaj për të vijuar dhe për ta ekstraduar drejt Shqipërisë. Do të saktuar një detaj që Dritan Recepi është lokalizuar fal informacione të bashkëpunimit të agjencive të inteligjencës policore italiane, të kombinuara me ato turke dhe shqiptare sigurisht, dhe në fund është arritur që Dritan Recepi të arrestohet në Belgjikë,
në një lagje ose në një bashki të pjesës së veri perëndimore të Stambollit, duke qenë se sigurisht Stambolli është një nga metropolet më të mëdha në Europë dhe sigurisht ka një shtrirë shumë të gjerë. E kuptoj, për ndërkohë, gjatë kohës që ke qenë në Amerikën Latine, në Kolumbi dhe ke bërë aty takime në teren me autoritetet, a ka qenë dritar Recepi në fokusin e tyre për të mbajtur në vëzhgim, në Mosgaboj, a i ka pasur edhe atje precedent, apo është mbajtur në vëzhgim nga autoritetet në një regjim të ndryshëm nga arresti në shtëpi, apo nga çfarë kemi parë ne në hetimet normale që bëjnë autoritetet, qoftë në Shqipëri, qoftë në Europë? Ai dritari Xhepi dihet që është arrestuar në vitin 2014 gjatë operacionit të njohur të policisë ekuadoriane me emrin Balkan. Ka qenë një nga personat më të rëndësishëm të këtij operacioni dhe është pas arrestimit është dënuar me rreth 10 vite burg në Mosgaboj dhe mbas këtij dënimi ai ka lënë në qeli të burgut në vitin 2021 pas një procesi që është zhvilluar atje. Duhet të thënë se në vitin 2021, me pak kohë pasi ka 2022, pasi kishte dalë nga burgu, ai ka pasur një përplasje, është informacion shumë i rëndësishëm, i pa publikuar më parë, ka pasur një përplasje me një grupim të trafikut të kokainës, një grupim tjetër poshqiptar në Ekuador, dhe për këtë shkak përplasja ka qenë tepër e rrezikshme për shkak të cilës vetë dritare Xhepi është detyruar të largohet nga Ekuadori dhe të transferohet, të instalohet në Kolumbi. E kuptoj. Dhe po të shikoni, edhe sot... Prandaj ngjarjet, do me thënë, zhvillohen midis Ekuadorit edhe Kolumbis në Amerikën Latina për shkak të gjithë këtyre përplasjeve dhe problematikave. Do të thënë se Kolumbia furnizon Ekuadorin sigurisht me kokainë dhe ka një lidhje sintetike të tyre në lidhje me të krimit organizuar dhe është pa shmangshme kjo gjë. Dhe sigurisht edhe lidhjet e dritare Xhepit në të rast kanë qenë mes Kolumbisë, Ekuadorit dhe Perus. Dhe për këtë shkak ai është detyruar të largohet në drejtim të Kolumbisë në rrugë jo ligjore, i pa regjistruar pra, për shkak se nga Ekuadori në Peru apo në Kolumbi mund të kalosh lehtësisht dhe ai është duke qenë se ka pasur këtë përplasje të ashpër me një grupim tjetër shqiptar për të kontrolluar trafikun e kokainës, për të kontrolluar linjat e trafikut dhe territoret atje, është detyruar të largohet në Kolumbi. Dhe po ta shikoni, sot ai është arrestuar me një pasaport false kolumbiane. Qartë. Do me thënë, nga Kolumbia ka lëvizur për në Turqi, deri sa është ndaluar nga autoritetet në Stambol. Ky mendohet që mund këtë që një itinerari. Pikrisht ky, dhe ka një element tjetër shumë interesant, që për para se të largohej Recepi nga Ekuadori në drejtim të Kolumbis, pas për plasit që ka pasur me këtë grupim tjetër shqiptar shumë i fuqishëm po ashtu në Ekuador, ka hapur fjalë apo ka hapur tasheteme, ka organizuar një tasheteme najtë, sikur e kishin vrarë dhe për këtë shkak askush nuk kishte informacion për të me Ekuador, dhe madje një pjesë e zyrtarëve të flisin sigur ai kishte ikur në Peru ose në Kolumbi nuk kishin informacion në fakt, por nga burimet me të cilat unë komunikova, burimet të inteligjencës policore, më pohuan se ai ka pasur një përplasje tepër të ashpër me këtë grupim shqiptarësh, çka mund të kishte rrezikuar që kishim edhe ndërmarje të dhunshme apo të përgjakshme mes të rënda.